Ju përshëndesi gjithve, mirë se vini në Përballje. Her pas herë në emision kemi diskutuar për të gjithë ndikimin që ka bota virtuale, interneti, inteligjenca artificiale, qofshin këto ndikime pozitive, por dhe negative kryesisht në jetën e përditshme. Janë të shumë të ata që mendojnë që i gjithë ky revolucion teknologjik, që nga momenti që ka nisur e deri në ditët që jetojmë, ka patur ndikimet e veta pozitive. Megjithatë, së fundmi, gjithnjë e më shumë flitet edhe për ndikimin që pikërisht inteligjenca artificiale mund të ketë në karrierën e gjithë se cilit prej nesh. Këtu do të përqëndrohemi ditën e sotme, tek profesionet që do të preken, duke shkuar ndoshta edhe drejt zhdukjes, pikërisht nga i gjithë revolucionit që ka ndodhur deri në këto momente. Unë juftoj që fillimisht të njihemi me insertin prezantues të kësaj puntate, më pas rikthehemi për diskutimin me të ftuarit. Inteligjenca artificiale është prezente dhe po ndryshon jetën e shumë njerëzve dhe akoma më tepër në dekadën e fundit. Ajo që po shqetëson tani më qytetarët është fakti që inteligjenca artificiale mund të zëvendësojë njerëzit edhe në ambientet e tyre të punës. Nga sektori financiar te kujdesi shëndetësor deri te mediat, një numër industrive duhet të ndjehen të rrezikuara sipas mendimit të ekspertëve të fushës. E gjithë kjo do të thotë se numri i të papunëve mund të rritet ndjeshëm. Sipas studimeve të drejtanishme, robotët dhe inteligjenca artificiale nuk ka arritur në nivelet më të sakta të detyrave të përcaktuara nga njerëzit, por përsëri ata thonë se duke u përmirësuar mund të zëvendësojnë disa profesione. Aq premtuese janë aftësitë e robotit, saqë Microsoft ka njoftuar se do të bëjë investim shumë vjeçar, shumë miliarda dollarësh në teknologjinë revolucionare, e cila po bëhet gjithnjë e më e zgjuar. Gazetarët, punonjësit e arsimit të lartë, ata që punojnë si graphic design dhe software janë në rrezik. Por dhe sektori financave, inxhinierit softuerike, arkëtarët, diagnostikuesit tradicional, një pjesë e mjekëve specialist, teknikët e proceseve mekanike, operatorët telefonik, specialistët e printimit dhe të shtypshkronjave duhet të fillojnë të mendojnë ndoshta një tjetër karrierë në jetën e tyre. Megjithatë, ndryshimet pritet të ndodhin vite më vonë, ndaj dhe shpërndarja e fushave të profesioneve që do të preken mund të ndryshojë me kalimin e kohës dhe të revolucionit teknologjik. Debati ka nisur që në këto momente do të ketë apo jo ndikim deri në zhdukjen e profesioneve të caktuara inteligjence artificiale. Me shumë kënaqësi prezantoj panelin, me mua është Tomi Kallanxhi, ekspert IT-e. Përshëndetje, kënaqësi. Eliza Gjediku, gazetare ekonomist në Report Televizion. Përshëndetje, Eliza. Përshëndetje, Rovena. Gazetaria në fakt është një nga profesionet që parashikohet zhduket. Nuk e di si e ke përjetimin për këtë çështje. Shkurt fare. Nuk mendoj që do zhduket plotësisht, ndoshta do ketë diçka ndikim, por që të zhduket, vështirë të zhduket. Mirë, Erion Munça është në një komunikim të drejtë për drejt përmes lidhjes Skype. Përshëndetje, faleminderit që jeni me ne, zoti Munça. Përshëndetje, faleminderit ju. Mirë, më njëherë unë dua që ta nis me një përshkrim të atyre profesioneve që deri në këto momente, sigurisht në mënyrë të përgjithësuar, besohen nga ekspertët e fushës që mund të preken në një mënyrë apo në një tjetër. E thash në fakt që media pritet që të preket më së shumti, gazetarët, agentët e marketingut, media në tërësi, dua në fakt ndihmën e regjisë në këto momente që të ndjekim edhe tabelën me atë që pritet, agentët e marketingut, financiarët, arkëtarët, mjekët, diagnostikuesit tradicional, teknikët e proceseve mekanike, agentët e sigurisë, rojet, operatorët telefonik, shtypshkronja, dhe printimi dhe punojësit e arsimit të lartë. Sigurisht jemi të hapur për diskutimet animo, për të kuptuar të gjitha profesionet që unë kam renditur, sigurisht për të shtuar apo për të hequr edhe në bastë të ekspertizës që ka se cilin nga të ftuarit. Tomi, do të anisim së bashku me një, po themi, prezentim të përgjithshëm të situatës ku jemi sot dhe çfarë duhet presim. Në Shqipëri njerëzit duhet të rinë në rahat një ca vite, se jo një ca vite, por shumë vite, sepse ne jemi shumë pak banor, edhe duke qenë që jemi një vend me pak banor, ndoshta inteligjenca artificiale do na shërbejë si superfuqi për të ndihmuar gjithë profesionet që ju that, por dhe bizneset nga ana tjetër duhet jenë mendi hapura ndaj këtyre teknologjive të reja. Dhe duhet të kenë edhe investime. Në Shqipëri momentalisht njëri kushton më pak se sa një AI. Okej, do me thënë, ti e një ekspert IT-e që thuaj që teknologjia nuk do arritë të na zëvendësojë, pra inteligjenca artificiale. Unë flas edhe kontekstin lokal, pastaj, në moment që ne shkojmë në për shtete si pune e Kinës,
si punë Indonezis, si punë Amerikës, e demirat, pa tjetër që qofse në fabrika deri dje kanë qenë 300 veta, në përmjet e AI-t nuk do jenë më 300, do jetë 30. Okay. Por është pozitive për vëndet si Shqipëria që nuk ka 300 veta për në bërë një fabrik montimi, por ka 30 veta që në përmjet e inteligjencës artificiale mund të japi një mundësi për të funksionuar si një mundësi outsourcing për një treg europian të kompanive ndryshme. Okay. Do preken gazetarët? Besoj se jo, se ndoshta ka kohë kjo gjë, ka kohë. Edhe 10 vjet. Edhe 10 vjet ne jemi akoma të rinj. Jeni akoma të rinj, por duhet kuptoni një diçka që si ne që jemi IT, sepse arrut edhe IT në aty, nuk është IT-ja. Jo, unë nuk e kam renditur IT-n, se mendova që IT-ja do ketë shumë punë. Nga një listë tjetër, një nga profesionet që prekeshe më shumë nga inteligjenca artificiale ishte IT-t. Kështu që ne vetë kemi bërë një harakiri, kështu që... Okay. Kështu që tjetër pastaj është efekt bumerang, do më thënë, e gjithë kjo histori. Eliza, si e sheh të gjithë këtë situatën në cilën jetojmë, edhe faktin pa tjetër që thonë që gazetarët, media do të preket më së shumti, po nga ana tjetër edhe një implementimin që mund të ketë inteligjenca artificiale në kompanitë ndryshme, në ekonominë shqiptare, sheh si diçka të arritshme? Unë mendoj në fakt që teknologjia normalisht që ka efekte pozitive, por edhe efekte negative. Efektet pozitive ne kemi vijuar, apo aktualisht ne po i ndjejmë, sepse po ndodhin, sepse shumë shërbime kanë kaluar tashmë online që merren në mënyrë elektronike në përmjet telefonit. Ndërsa efektet negative, nëse do të arrim në këtë periudhën ku inteligjenca artificiale do arritë të zëvëndësoj profesionet të shumta, efektet negative normalisht do jetë tek rritja e numrit të papunëve. Tek media, kam dyshime që mund të funksionojë. Se përshkoja të kamerën atje, edhe a një raport e ka prek inteligjencë artificiale, në thonjë za inovacioni. Ne nuk kemi një operator për kamerës. Gjose dhe atyre para kamerëve, kishe njerës, sot nuk ka njerës. Kështu që, edhe kjo është gjëkullë. Po, mund të prek, po jo tek zhdukja tërësisht e profesionit gazetarit, sepse do ishte, mund them, personalisht e pa mundur. Nuk zhdukja të kesh updatohet. Si që ka ndikuar për shembull tek pajisje, tek kamerat në rastin konkret, mund të ndikoj edhe tek transmitimi e një edicioni, që nuk ka ndërprerje për të futur lajmin e fundit, për të bërë një raportim me gazetarin. Pra, thjesht dhënja një edicion informativ. Një televizion generalist mund t'aj api një edicion lajmesh, mendoj edhe unë, për mes inteligencës artificiale. Pikë tjetër që mund të preket, mund t'ishin edhe grafika, për shembull. Mund të përdoret shumë mirë teknologjia për të krijuar grafikët. Pra, mund të edhe në këtë aspekt. Edhe për të krijuar editoriale, inteligencës artificiale është shumë mirë. Po, për të përdisuar faqen. Jo për të përdisuar, për shumë, në që se ne do marrë një rast, më kujtua tani Beleri, qëfar bënë inteligencë artificiale, analizojnë gjithë shkrimet që kam bërë portalit kërësore, merë informacione dhe ty të bërë një editorial me dhe edhe të kërkuptuar, cilat janë këto portale ose website më me reputacion, merë kontentin nga website më reputacion dhe të jep të një editorial gati. Një punë që njeri ju mund të duhet shumë kondo është apërta dërë. Ne duhet kuptojmë që si unë që jam IT, si ju që jeni gazetarë, duhet kuptojmë që ne nuk do përfundojmë në pension me këtë profesion që po bëjmë. Dhe edhe të rinjë të tjerë, ose një personat të tjerë që janë në një punë, nuk do përfundojmë pensionin e tyre me të njëtë në punë që po bëjmë tani. Këtë e kam të sigur. Kjo është e rëndë, e thënë kështu. Do mundohesh të mbjetosh me skicet e tua në të ardhmen për të përshtatur risive teknologjike. Shiko, përshtatja, unë mendoj që është diçka e arritshme, sepse në vitet 2000 deri në 2010 në Facebooku përdorej vetëm nga një kategori e caktuar. Tani është bërë gjerësisht. Po, përshumë edhe proceset e punës vite më vonë, tani është bërë montazhi dhe gjithçka tjetër ka ndryshuar nga dita që kemi nisur punë deri më sot. Përshtatja është normale, po mos arrim të kemi këtë profesion është pak më shqetësuese. Fix të gjithë do e bëni deri sa të shkonin në pension, kjo është e sigurt. Okej, do shkojmë me zotin Munça tani për t'i marrë në fakt një koment për gjithë shka ndodhë në vendin tonë, sa të prekur jemi edhe sigurisht zotin Munça do doja shumë një parashikim, edhe sa i takon atyre profesioneve që ne së bashku edhe me ndimin tuaj kemi renditur. Cili është parashikimi kohor që ju keni për rrezikun e zhdukjes së mundshme? Rreziku i zhdukjes së mundshme nëse në Europë apo në nivel global do jetë më i shpejt, kjo për efektën emancipimit dhe investimit që bëhen për përqafuar teknologjit e reja që do modernizojnë funksionimin e brëndshëm menaxhimit të shumë proceseve, në Shqipëri
Kjo kohë do jetë shumë e largët, kjo sepse së pari tregu është shumë i vogël përballë nevojës që kanë investimet në teknologjinë e avancuar dhe automatikisht me këtë treg të vogël investimi shumë i lartë se sa përfitimi dhe shumë sipërmarrje frenohen nga kjo gjë. Së dyti, sepse në Shqipëri nga gjithë studimet dhe raportet e fundit ne kemi dhe rreth 20 apo 21% të popullatës në nivel të përgjithshëm ka nivel shumë të ulët zhvillimi të aftësive digjitale dhe kjo do kërkoj jo vetëm kohë, por dhe dëshirë dhe interes që zhvillimi aftësive digjitale mos mbetej vetëm tek përdorimet e thjeshta dhe sipërfaqësore, po të shkon dhe më tej dhe të shihej si një mjet i rëndësishëm për të integruar me profesionet dhe të mund të eksperimentoheshin në shumë profesione se si ato mund të realizohen më shpejt apo më mirë duke integruar ato me nevojën e teknologjisë si mjet i rëndësishëm për të qenë eficient dhe rezultativ. Pra, ne përgjithsisht prej shumë vitesh pandemia solli një pikëthese e kemi parë teknologjinë apo pjesën digjitale më tepër si një moment argëtimi dhe në funksion të kohës lirë se sa si një mjet pune që do na shërbente për të arritur dhe për të qenë konkurues me profesionin ton në shumë fusha. Dhe së treti, arsye pse në Shqipëri do vonoj koha kur ne do integrojmë teknologjinë digjitale lidhe dhe shumë në pjesën e emancipimit të sipërmarrjeve lidhur me destinimin e një buxheti të caktuar i cili do të lidhet me inovacionin, do të lidhet me përqafimin e teknologjive të reja, do të lidhet me eksperimente inovative që do të krijoni një benefit të shtuar për to lidhur me kursimin e kohës, por dhe do të jepni zgjidhje sot edhe shumë nevojave që kanë industri dhe sipërmarrjet ndryshme për forcë punëtore dhe zëvendësimin e kësaj nevoje përmes punës që mund ta mundësoj zhvillim teknologjia apo një infrastrukturë teknologjike moderne. Okej, do të thonë ne do dalim apo s'do dalim në pension me profesionet që bëjmë sot? Jo, do kemi edhe ca kohë dhe ca vite. Në vite nuk di ta përcaktoj si studiues që jam, sepse duhet t'i qëndroja dhe të ndishja gjën, por që mendoj që për një periud 10 apo 15 vjeçare ne nuk kemi rrezik zhdukje, po kemi rrezik reduktimi në shumë profesione, sepse edhe zhvillime teknologjike në shumë fusha tek ne janë duke ecur, për shembull sistemet e sofistikuara të kamerave për mes kontrolit në aplikacione e kanë bërë të panevojshëm profesionin e një roje, në një godin apo ndërtes dhe si përmarit të caktuar, ashtu si kundur të animov rritja e pagesave elektronike për mes kartës se ka bët pa nevojshë marktarin apo kasierin, pra qëfar do të thot, në disa sektor dhe industrit të caktuara, ne po i fuqizojmë pjesën e zhvillimit e teknologjisë online dhe në këtë drejtim dhe duhet të zhvillojnë aftësinë dhe ata që i kam bërë më parë këto profesione se si të përgjigjen sfidave të reja në mënyrën se si përndryshon puna dhe profesioni tyre për t'i paraprirë me teknologjinë si mjetë rëndësishëm për t'a bërë edhe më mirë punën dhe për t'a patur situatën në kontrol dhe mos të shohësh apo ndjesh veten jashtë tregut. E kuptova. Unë në fakt do t'i marrë me radhë gjitha ato profesionet që kemi renditur, duke shtuar ose duke hequr sigurisht në bazë edhe të opinioneve që ju do të keni. Po duat ndalem në këto momente me Tomin. Për të kuptuar, inteligjencën artificiale, jam e bindur se një pjesë e madhe e qytetarëve mendojnë si diçka që duhet të komandohet nga njeriu. Për ti, zhdukjes profesioneve nga më të ndryshme që sigurisht i diskutuam në termat përgjithshëm, po do t'i marim edhe konkretisht. Cilat janë rreziqet që kemi nga jo? Kush e kontrollon? Vetëm person që vetëm për ta ndezur dhe për ta fikur e kontrollojnë ata që e kanë krijuar. Që që është inteligjenca artificiale ka një veti që mëson nga sjellja e saj. Për shembull, çka po ndodh tani, Meta është duke zhvilluar një software të inteligjencë artificiale që po e teston me fotot tona që postojmë në social media. Dhe këtë gjë ajo e bën by default. Ajo mëson se si është një foto e postuar me det, si është një foto e postuar me dy njerëz, çfarë kanë thënë, çfarë ka shkruar,
si mund ta riplekojnë këtë foton për ta publikuar edhe më mirë, si ti kthejmë përgjigjem, se duan të fusin edhe supportin e chatit për bizneset brënda Instagramit dhe brënda Facebookut, si të kuptoj jargonet e të shprehurit, pasi ka bler një produkt, ose pasi ka klikuar, çfarë ndodhë, e gjitha kjo zhvillohet me një teknologji që është bërë nga Alan Turing që në 1920-ën, që quhet rjetet neurale, dhe këto rjetet neurale kanë një aftësi vetë krijuese, duke pasur një start nga njeriu. Po, për shembull, po ta ndjes. Po të futesh tani në Instagram, po marrasin në Instagramin dhe të kërkosh për një produkt të caktuar apo një faqe të caktuar, kur të kthehesh përsëri në faqen kryesore, me siguri do të vinë si sugjerime njësër... Po, a ishtë algoritmi, dhe atë e dim se të del dhe në Google dhe në Facebook, pra shkon më tej. Në të dalin pasaj dhe... Shkon për të Instagramin. Ka edhe të këqia kjo, sepse si që dhe tha eksperti, ka edhe normalisht, ai do të marri foto tona personale dhe do t'i procesoj dhe do dali në një produkt tjetër. Normalisht, cënimi dhënave personale në këtë rast është... Jo, çështja e cënimit dhënave personale, sigurisht nuk kam idenë që nuk do ekzistoj mos si çështje nëse arrim në këtë ditë. Po ajo që më shqetson është kontrolli, nëse inteligjenca artificiale mëson diçka gabim, çfarë ndodh? Jo, nuk ka shans ta mëson gabim. Okej. Sepse kur mëson diçka, e mëson nga disa burime. Dhe bën, si më thonë, fact-checking për këtë gjë. Dhe në momentin që një nga këto shumica e këtyre burimeve është e gabuar, atëherë kjo gjë që ka mësuar bie poshtë dhe nuk quhet e mësuar. Okej, po në rast e anomalie, ne flasim për shkakun pasi kemi kaluar një blackout Microsoftit. Probleme me internetin kemi nga më të ndryshme, sulme kibernetike gjithashtu. Sa i sigurt është e gjithë situata kur gjithsesi kemi të bëjmë me internet? Kjo është si puna e energjisë elektrike në të ardhmen. Sa më shumë dështohet, aq më shumë do jetë e nevojshme. Tani, nëse ne vitet 90 ne që s'kim brezi jonë që shritur edhe pa drita, e dinim se që do thoshe që mos kishin drita tjemë radhë, këshu është edhe mos patur një internet tani në këtë kohë. Këshu që gjithë që pokalion cloud, e vetë me gjithë që mua më shqetson në inteligjitën artificiale, është kur shtetet fillojnë e integrojnë shumë thellë inteligjitën artificiale, se ndoshta mund të kryojnë dhe diktatura në thënë zatë digitale, këtë gjë e shojmë edhe të Kina, sepse Kina është nga shtetet më të zhvilluara teknologjikisht sot për sot që klasim, besoj edhe për para shteteve të bashkuarat Amerikës. Sot, shteti Kinez zëtron një nga modelet më të fuqishme të inteligjitës artificiale. Duhet të theksoj diçka që ato gjëra që postohen për publikun janë gjëra që kanë ndodhur në development para 5 ose 7 vjetësh. Dhe ato gjëra që kanë sisteme dhe korporatet e mëdha nuk janë publike. Okej. Do shta mund të bëhen publike në basë 5 vjetësh, por që gjithmonë ato që shef publiku janë gjithmonë 5 vjetë pasë. Gjera që janë konsoliduar vite më për para. Pikërisht. Që që shteti Kinez ka kryuar një algoritm që monitoron gjithë qytetarët e vetë në përmjet e inteligencës artificiale. Kjo është pjesa me frikshme dhe kjo është kjo mua më shqetson kur shtetet hynë dhe përdorin inteligencën artificiale për të kontroluar njerëzit dhe kjo është pjesa që ne duhet shqetsojmi dhe jo pjesa që do jetë një robot që do të marrë vendin e punës. Dhe që bizneset shqiptare nuk e kanë fare, le të themi, në qendër. Mund të jetë një sektor i caktuar, siç mund të jetë IT-ja për të updatuar. Bizneset shqiptare do fillojnë të zgjohen kur ne të hymë në një ditë në Bashkimin Evropian dhe aty do kuptojnë se çfarë është i tregu i gjerë dhe çfarë është liria e tregut dhe aty ndoshta shumë bizneset shqiptare do falemëtojnë. Unë do të lexoj Rovena vetëm një anketë që është bërë me bizneset në Shqipëri, është bërë nga Këshilli i Investimeve dhe thotë cilat janë masat regulatore që do të sugjeroni që të bëhen pjesë e politikave ekonomike me qëllim rritjen e produktivitetit në punë. Dhe vetëm 9% e tyre kanë thënë që duhet jetë mbështetje për digitalizimin e kompanive. Sepse edhe në këtë momente që ne flasim, vëmendja e bizneseve në Shqipëri është plotësisht e përqendruar tek politikat fiskale. Jo, politikat fiskale, ulni taksat, subvencione, mbështetje me grante, si të gjejmë punojës të kualifikuar. Dhe pika e fundit. Si të gjejmë, jo si të mbajnë, kjo është problemi. Si të gjejmë, dhe më dhe për të mbajnë, nuk të mbajnë. Kur kalon tek pika se si të mbajnë punëtorët që kanë aktualisht, dhe i pyesin, a keni investuar ju për të rritur apo për të aftësuar punojnë
mundësit që keni për t'ju përshtatur edhe zhvillimeve teknologjike, pjesa dërmuese, më shumë se gjysma e bizneseve, deklarojnë se nuk kanë asnjë fond në dispozicion për t'i aftësuar punonjësit e tyre për t'u përballur me zhvillime teknologjike. Si reagon një pajisje inteligjencës artificiale, jam e saktë në mënyrën e të shprehurit, se nuk e di nëse mund të themi robot. Roboti është vetëm një gjë mekanike, gjithë pjesën e bën softueri. Prandaj edhe nuk isha e bindur nëse mund përdorja fjalën robot para një drejtuesi me të cilin nuk bie dakord. Në fakt, në bazë të një kërkese që drejtuesi mund të ketë për punë shtesë, nuk e di. Në Korenë e Jugut ishte vendosur një punonjës i inventarizimit, ai administratës publike, nuk po më kujtohet fikse, dhe vetëm pas 9 muajsh roboti kishte tentuar të vrisë veten nga presioni i madh që kishte në punën e tij. Kështu që jo, unë jam shumë kurioztare të di se si do i përgjigjet mjeku robot një pacienti. Atë e kam pyetjen vete. Atë e kam pyetjen vete se do ju pyet sa besoni ju te një robot që mund t'ju bëjë një operacion ose të arrijë në konkluzionin se çfarë shëmundje ke. Pra, do e besoje një robot të operojë? A e diti që 30-40% e diagnozave që bëjnë doktorët fizik janë të gabuar? Mos të shpërndaj më alarmë, se... Okay. Kurse, ato që bënë, është një robot i IBM-it, që po e bënë këtë gjënë, këtë gjë e ka arritur të aqëjë dhe i në 20%, 15-20%. Shikon se nëse logaritme mjekët e onkologjikut jam dakord unë, po flasë për mjek të qëndësishëm, pra në kuadër të një... Kjo është statistikë që nuk është bërë në Shqipëri, është bërë globalisht. E kuptoj. Tani që përdore në algoritme edhe në mjekësi është, do me thënë, diçka shumë reale. Pra, ju të dy do ishë dakord, nëse robotin do që vuan nga kjo sëmundje, do shkojët e një mjek fizik, të një qytetar mjek, të njëri mjek. Për zëvëndësimin e profesionit mjekut, okej, të ka filluar në bot dhe disa ndërhyrje bëhen fal teknologjisë, nuk e di saksisht në Shqipërinë që ofse është abdituar, sepse di që ka parisit të ndjera. Është një ka robotik që shuhet Galileo, që bëjnë operacione në doktori është në Londër dhe ka robotik është në Tiranë dhe... Di që, ose po të marrë është rastin e koronarës, që dikur bëhej me... Po pratë, më thëmë, këtë duat të me dhe unë. Këtë unë, kur thashë robot, kisha parasysh një inteligencë artificiale, e cila të diagnostikon edhe të bën operacion. Kjo gjithë funksionon dhe se duke qenë që jemi një popullsi duke u zvogluar dhe duke humbur doktor, duke humbur profesionistët në mjekësi, ndoshta do na vlente. Okej. Dua mendimin e regjisë, ta ndjekim pak tani tabelën, se dua t'i marrim me radhë, i prekëm mjekët, edhe se sigurisht sa do të besonim tek një robot që do t'na operonte, me gjitha të janë edhe disa proceset të tjera, që ndoshta bjem dakord, agenti marketingut, bini dakord, që do shduket? Po, ka filluar reklamimi që në rrjetet sociale. Ka t'i qka me punët që kam pak kreativitet, me ndojun. Apo do ketë edhe roboti. Ka dhe që customer behavior. Dhe po thëmë, nuk e dija do t'pysi roboti si ja ka lobe sot nga ishe, që përë. Kështë ti që ka e qik behavior, por varet sa të fto do bëhemi ne me kalimin e kohës. Në që fse zdona interesoj kjo human touch, kjo kjo gjera humane që është mes nesh, pa tjetë që mund zvëndsojnë që të gjitha ta. Okej, zoti Munca, për ju, profesionet që ka në vetë vete pak kreativitet, me ndoni që do zvëndsojnë totalisht? Nëse duke njërë profilin e agentit marketingut, më tepër ideja është me fuqizimin e medjave sociale dhe influencerave, por dhe sjelljes dhe veprimeve konsumatore, që tani më po edukojnë dhe po modelojnë aftësinë për të blerë kryesisht online duke edukuar dhe duke rritur maksimalisht, tani më shumica njerëzve janë blerës përmes pjesës online, përmes teknologjisë, përmes rrjeteve sociale, dhe pak nga pak po e zvoglojnë interesi, më tepër binden nga një video promocionale në rrjete sociale për të blerë se sa duke parë vetë produktin dhe duke takuar personin personalisht. Unë mendoj që disa njeriu nuk i zëvëndsohet një gjërën si ishme aftësia për të krijuar dhe aftësia për të forcuar dhe ndërtuar marrëdhënie me njerëzit. Është vetëm dikimi njeriu të ai që i bind njerëzit
maksimalisht, por në disa profile duke studiuar tendencën e prirjes e sjelljes konsumatore dhe ku njerëzit blejnë sot, do shohim që treguesit e dhënat analitike bin gjithmonë në rritje që njerëzit po rrisin maksimalisht blerjet online, po rrisin maksimalisht bindje nga influencer, po rritin maksimalisht besnikërin nda një personazhi VIP apo nga një personi të njohur dhe të famshëm, dhe gjithmonë më shumë janë të prirur për të bler përmes influencës që kanë nga njerëzit që kanë idhuj apo i simpatizojnë më tepër se sa si ide e pjesës tyre apo vendimarrjes tyre personale. E kuptova. Pra, shkon përtej agentit të marketingu në vetvete dhe arrim pikërisht sërish tek pika që mund të ketë një lloj përshtatje, një lloj ndryshimi, po jo zhdukje totale. Kjo mbetet thuajse tek të gjitha profesionet. Kombinim, është një kombinim mes punës, një prezencës së njeriut edhe mekanizmave se si po ndryshon, po modifikohet apo po kristalizohet edhe proceset teknologjike që po modernizon sipërmarrja. Pra, sa më shumë sipërmarrja zhvillon apo modernizon proceset e brendshme dhe ndryshon fizionominë e strategjive të vetat të marketingut dhe zhvillimit, aq më shumë zvoglohet interesi i kësaj sipërmarrje për të patur njerëz. Dhe gjithnjë numri i punojësve do bie në zbritje nëse një sipërmarrje investon në infrastrukturë, në modernizim, në zhvillim procesesh dhe në rritjen e mëtejshme të mënyrave dhe përditësimit të tyre se si funksionon. E kuptova, po Tomi? Unë do të që qik pak në kohë për para, në 2050-ën, besoj që profesionet e të ardhmes do jenë ato profesionet që tani janë vullnetarizm. Dhe besoj që do jenë ato që janë të lidhura me, vetëm e këtë prekjen humane me transmitimin e emocioneve, ndoshta edhe dashuria do jetë profesion në të ardhmen, kështu që... Kjo ishte pyetja që unë kisha edhe nga qytetarët që pra ndjekin në këto momente, pikërisht tek marrëdhëniet njerëzore, dashurore, martesore, pra si do funksionojmë? A mund të martohet një njeri me inteligjencën artificiale, a martohen ata me njëri tjetrin? Jo, njeriu është i lirë të bëjë çdo doj pastaj, mundet martohen me këtë doj, por ato që do quajnë profesione, unë po them profesione. Okej, jo, po, çfarë do paguaj? Se kjo që po thua ti është falas. Unë e shoh që ka shumë interes në ndryshojnë ligjet, se si nuk e parashikon ligjet e martohesh me inteligjencën artificiale. Në Japoni ligji ka ndryshuar, kështu që lejohet martohesh me inteligjencën artificiale. Kështu që shikon sa mbrapa jemi ne. Prandaj thash po. Ne fëmijët tonë do të na shqetësojmë ja dhe na mësoj inteligjenca. Kështu që besoj në të ardhmen do jetë kjo, vetëm ky human touch do jetë profesion. Që do të thotë punojnëse sociale, psikologë, psikiatra. Po në qofë se i marim kështu pasaj gjithë e kanë ditë shka humane, edhe gjykaci, edhe prokurori, edhe gazetari. Gjykaci ka më shumë probleme... Mund të shkosh dhe t'i shpjegosh halën sepse ke përfunduar në atë gjënë dhe mund të futët dhe gjëra. Në qofë se dhe ishe AI, nësë do kishim një 20.000 dosje të gjykatë të Tiranës sot. Do me thonë edhe në gjyqtarë të prokurorët... Ajo gjëja më e thjeshtë, sot për sot. Këtë transmitimin e emocionave nuk po e bëndot e AI. Këtë nuk po e... Nuk po e bëndot, o? Jo. Në më thëmë, po, këto marrëdhëniet mes njeriut edhe inteligjencës artificiale, si që ndrojnë momentet që flasim? Sa mësona i nga dashuria, nga lidhjet? Jo, i mëson shumë nga i gjë. Nuk e t'ja e keni parë filmin Her. A i mëson po thjeshtë dhe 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 mund të të flasi, mund të të mbështesi, mund të të subo, ajo, nuk ka gjini, ajo, AI. Por që, sa më shumë të të regosh, aq më shumë do të kuptoj e temerat, do shta mund të shërbej si një psikolog digital e temerat, do shta psikologun mund të zvëndsoj, por të thash, dhënin e dashuris nuk do të zvëndsoj asë njerë inteligjencë artificiale. Oke, këndo shta është lajmi mirë në të gjithë këtë... Në këto parashikimet që po bëjmë, shikonë në parashikimet aktuale, se mi qënë se Japonia në këtë pikë, ka rritur aq larg sa të ndryshoj një ligj për të lejuar martesat me inteligjencën artificiale. Unë pa frikë them që pas një 10 vitesh, kur ne në qofë se do na ketë lënë AI, të vim këtu, do themi që inteligjencë artificiale po arrin të përqoj edhe emocione. Për derisa dikur jetë martohet. Virtualisht i përqon emocionet, por fizikisht jo.
Okej. Okay, në rrugë të mbarë jemi për të avancuar në mandej. Megjithatë, tek prekja e Shqipërisë duat ndalemi tani. Ti ma the që në nisje që Shqipëria nuk është një nga vendet e para që rrezikohet sigurisht ja. nga gjithë ky revolucioni etj etj etj. Se sigurisht jemi pak banor. Aha, edhe duke qenë pak banor, kemi ende nevojë. Duke qenë pak banor, AI mund na shërbej pozitivisht. Po. Për të mbushur bursën e tjera që Kina për shembull, Kina do ta godasi kjo gjë sepse Kina po tenton tani të spostoj prodhimin në Afrikë, sepse momentalisht nuk po prodho fabrikat e prodhimit kin janë automatizuar totalisht. Qose deri dje ishim nga 300 persona tani janë me nga 3 ose 30 veta. Kështu që E kuptova. Këto është vaja, këtu krijoi një papunësi të madhe. Pastaj për vende si Shqipëria, në qoftë se këta kompanitë tona do ta kishin të pranuar, le të themi, inteligjencën artificiale, ndoshta nuk do e kishin këtë boshllëku në masë që është krijuar për fuqi punëtore. Disa profesione unë mendoj që duhet të ishin, domethënë, duhet të ishin zëvendësuar në thonjza. Për shembull, të marr rastin vetëm me oficerit të kredis. Shumë banka tani kanë filluar që kredin mund ta marrësh dhe online. Arkëtarës, ajo gjë më thjesht. Po, pse kemi arkëtarë akoma këto? Një profesion që mund të mos krijojë bëshllëk. Mund të ishte zëvendësuar. Kasierja është një profesion që në Shqipëri është i nënpaguar, i sjell keq, etj me radhë. Ose tani të them dhe një tjetër, e di që grafika jon do thotë po kjo çka ka me ne. Përse po ne tham për vetë. Në media nuk mund tani të vuash për të bërë një grafik për një situatë, po themi për inflacionin e 10 viteve të fundit, sepse kjo është tmerrsisht e kollajshme në ditën e sotme. Do të thënë, ka arritur teknologjia deri në këtë lloj pike. Duke qenë regjia në këtë moment është e jashtëzakonshme. Por unë mendoj që për shembull në fason e ri do duhen shumë vite që të mbërrijë teknologjia ose në mësimdhënie. Pse do duhet shumë vite në fason e ri? Është gjë më e thjeshtë. Në fason e ri thjesht tek dizajni i produktit që do dalë në treg, se nuk besoj se do arrit deri në pikën e dizajni dy veta që është ta prodhosh, nuk është çështja për ta. Te prodhimi unë besoj se do duhen shumë vite që të arrij. Artin e bëjmë vetë ne, këto gjërat e thjeshta artin do duan ta bëjnë njerëzit. Çështja është e ja i bëj të gjërat e vështira që të bëjnë njerëzit të artin vazhdojnë ta bëjnë njerëzit. Unë mendoj që në fason e ri, në arsim, ne e provuam në 2020-2021, kur ishte pandemia në arsim. Pati një lloj produkti. Unë të arsimi doja të shtoj diçka. Por arsimi për mendimin tim do duhet të jetë e para që të preket nga AI, sepse sot të rinjt nuk ka më sens që të vi një pedagog dhe të shpjegojë në të njëjtën mënyrë 50 vetave që janë të njëjtat IQ të ndryshme. Do të thënë inteligjenca të ndryshme dhe pasionet të ndryshme të merat. Dhe qa sensi ka të vi një njeri që nuk ka më përgatitjen dhe ku gjithë nëzënsit e din se qa është ChatGPT-a dhe japin zidit në përmjet ChatGPT-a. Që është, ndoshta ne do duhet që AI-në të aspostojmë sa më shpejt në arsim, që t'i japin dhe një mundësi të rime për të mësuar. Dhe jo t'jetë një kuriku që ka 20 vjetë që është bërë dhe nuk ka ndryshuar asë njëherë. Me faktë se nuk përdisohet kurikula, nuk do me thënë që duhet të ndrojnë pedagogët. Ndoshta pedagogët zdo duhet të egzistojnë mu për opinionit tim. Ose duhet të përditësohen me... Të gjitha profesionet që përqenë mua, si pas tomit, nuk do egzistojnë mua, edhe kjo më ngre shumë pikë pyetje për të ardhme, në fakt, për të gjithë. Ose arkitektët, për shumë dhe shumë jërë dhe fusha arkitekturës mund të ndryshoj me... Po, që është pozbatimi, kush dhe përja të arkitektura... Kush do shkoj ta rrëzoja të murin, kush do të thotë që shkoj ky muri është bërë... Një profesion që vështirë të zhduket, janë ndërtuesët, punojësit e ndërtimit, këpucarët. Edhe për ato ka hatë diskutim, mendoj. Ka zgjidhje, por që gjithmonë me devijanta. Mekanikët, elektricisti. Këtë janë ca profesione që, do me thënë, unë mendoj që zanatet janë më të mbrojturit. Me gjitha të duke cikur ndryshime do të kënë të gjitha. Unë do ndalim tani me Zotin Muqa për të marrë një komend në fakti dhe në kuadrë të njerëzimit në një mënyrë apë në një tjetër, edhe ndoshta të këshillat që mund të kemi për të rinjë dhe mënyrën se si ata duhet orientohen në drejtim të tregut të punës pikërisht gjatë këtyre viteve të fundit që ne diskutojmë shumë për atë që mund të ndodhë, po nga nga tjetër de facto nuk është se kemi diçka konkrete, të pak të në Shqipëri.
Atëherë, së pari... Si duket profesorit deklarata ekspertit që pedagogët nuk duhet të ekzistojnë? Që mund të shduket? Mund të shduken kollaj nga inteligjenca. Varet nga lloji pedagogut dhe sa ai përditësohet me trendet e fundit të kohës. Ju mendoni që e para... Jo, për kjo dhe që që vëndorin që ose dikush dhe me ndojë këtë gjë? Sigurisht, e para pedagogu duhet jeti përditësuar me trendet e kohës mbi çfarë ndodh në fushën e lëndëve që jep mësim, dhe sa ndikon të përditësoj programin dhe kurrikulën dhe formën e mësimdhënjes duke bërë atë sa më aplikative, sa më përqafueshme nga ana studentit, duke u përpjekur në fillim të njohë studentin dhe të jetë i përgjigjet me informacion, njohuri dhe kualifikim si pas tipologjisë dhe karakteristikave personale të studentit, ose si shuhet ndryshe mësimdhënja aplikative, që ndikon në zhvillimin aftësive njohurive, por dhe të gjithë formimit konkret praktik të studentit që ai të ecë mbi këto hapa. Lidhur me pyetjen, unë mendoj që sigurisht ka plot vend për përmirësim, ka plot pedagog që ecin me kurrikula dhe programe dhe forma mësimdhënie tradicionale të këtu e para 20 vitesh, duke mos e parë se si po ndryshon tregu me kaq vrull që ti përgjigjen të paktën 50% këti ndryshimi. Lidhur me pyetjen tuaj mbi këshilla që do jepi atërive, unë do e përqendroja përgjigjen në dy momente. Së pari, për çdo punë dhe profesion që bëhet në Shqipëri, teknologjia duhet të parë në radhë parë si mjet i rëndësishëm pune, që ty përmes përdorimit saj të bëj sa më të shpejt, sa më rezultativ dhe të kursej kohë edhe për të shmangur qëndrimin me orë të gjata para kompjuterit. Dhe së dyti, përgjigje, është që aftësit digitale, sidomos që lidhen me i fushë profesionit apo zanatit caktuar, do duhet të zhvillohen për qënë kompetitive dhe jo thjesht të qënit si përdorues normali tyre, aq sa dhe të tjerët e bëjnë, por një hap para të tjerëve me qëllim që të arrish të jesh dominues përmes aftësive, dhe po ashtu, çdo kush do duhet mendoj dhe duhet të projektoj veten se sa kozjatje do ketë një profesionit caktuar pa teknologjinë dhe cilat janë ato momente pik takimi dhe pik ndarje të përfshjes të teknologjisë në profesion që mund të synojnë, ose të zëvënsojnë atë, ose të marrë një pjesë të konsiderushme. Dhe për këtë, çdo kush duhet i parapri momentit kur duhet të vi kjo gjë duke i parandaluar. Pra, dhe unë e mendoj, roli pedagogu si mund bëhet në videt e arshme në me teknologjin. Pra si do ndryshoj profesioni im, qërë do të bëj unë për që një përdicuar, po të zhvilloj aftësit e mija. Pra gjithmonë kjo pyetje dhe kjo pik pyetje të çdo kush do tjetë bazë e informacionit para prak, duke ecur me informacionin e fundit. Gjithmonë përdicimi është baza e çdo ndryshimit mundshëm, përfshirë edhe lidhur me teknologjinë. Faleminderit. Faleminderit profesor që ishit me ne për gjitha informacionet që ndaqët me ne. Faleminderit Tomin, shumë kënaqësi. Eliza, faleminderit që bashkohesh në përballje. Tani më mikesh emisionit. Punë të mbar. Faleminderit. Nderuar teleshikues, përballja përfundon këtu. Ju falenderoj dhe juve për vëmendjen. Miropafshim.